më besoni, nështë është pak e rond me treguni në histori që ndodhë, po shumë e vërtet, po të tham me bindje, publikisht, vjen prindi dhe thot, thom, zakonisht rritë të dere shku, thos. Edhe thamur, në qa më i mendimu, thot, po më vynë vajza, cëllën klasë është, tha, shtatën, shtu thjeshtë, po shprejena. Tham psikologës shkollës, tham, shko, thirja, pre të lutëm ti, se janore dhe nuk mund është me shku, ta ftojmë na dhe vjenë vajza. Shko në jepë emrin, thot, jo, drejtor, s'ka, thot, vajzë klasë shtatë. Tham, o shoq, këqyrë se, po shprejena ka të nashe, këqyrë se vajza nuk është klasën e shtatë. Ndukën tetën është. Tham, shko, shqeqën tetën është. Edhe shkon shqeqën, jo, jo, nuk ka. Tham, për të shpia se fëmiju nuk kështë. Kë jamën i këti fëmiju se egziston këtu. Edhe e mërë telefonën edhe e thirë shqeqën. Halo, halo, nëjsa jo, farë hyrja. Thot, hej, do gjë, këqyrë se po më duket për thotë në nëntën është. Shkojmë këqyrë, në nëntën nuk është. Edhe për i thamon e asaj punëtorës shkollës, thamë hynë sistem, edhe shife që a jemër, a ka egzistu në shkollë tonë? Delën vit 2 tash në ekonomik. A vjen prindje kërkon klasën e 7? Dhe me thonë nuk e dinë asë në cilën klasë. Shka do në ma shumë, por shfatë barësisht që nuk janë të gjithë njësaj. Nuk janë të gjithë njësaj. Ka vend... Zbatimin e vizit me qefë, shumë pak e këshin zbatu. Përshta janë autoritetit e shtetit që nuk e lonë në vullnetin e individit apo ki qef me zbatuaje. A do në punë, po, a do në sistem gjithqysh, vështërsi ka, po ka zgjidhje. Ka zgjidhje. Thot, kush dënohet me qefun në trafik? Po dënën polici. Bon, edhe në këtë rast, problemi është që prap gjithë shka silët të kreju në altë që duhet me mështet edhe mës me bolëshime në adrejtim. Na kem monitoru procese të regullitimit mësim dhënësat edhe drejtora. E dim që ju matë mirë gjithë pranohen. Ta shë që po pretë ti, unë e këmë pasë rast me më thonë që këna pranu një ex profesorin nuk o maj miri po së këmë pasë shka me bo. Në ledhet, prëndëve në thëtë qështë. Edhe në kujdesarë, qëka ta shme buna? Se të di qëka me bo. Qëka përdu me thonë është? Që përgjecës kryesor janë ata që paguhen me regullu këtë sistem. Përgjecës për fëmin ose cili prëndë